E njëjta gjë vlen edhe për drejtorët e departamenteve pranë detyrisë së përgjithshme, departamentet e policisë kriminale, të kufirit të migracionit, të kibernetikës, të gjitha që janë të rangjeve të. Do ketë konkurs që do ketë konkurs, një komision që do t'i përzgjedhë kandidatura që do të propozohen, kush do vetë propozohen apo jo, kush është interesuar bën aplikimin brenda fatit kohor. Pra, në rastin konkret të drejtorit të përgjithshëm janë 7 ditë kohë dhe kush e mendon që meriton të jetë atje, do shkojë të pasqyrojë, të jap kandidaturën e tij dhe sigurisht komisioni që do të përzgjedh pastaj dhe do të pikëzojë apo do të zgjedh më të mirin, e propozon tek ministri, ministrit e kryeministri dhe në fund bëhet edhe mërimi i drejtorit të përgjithshëm. Nga ana tjetër, pothuajse e njëjta skem do të përdoret edhe tek drejtuesit e qarqeve dhe të departamenteve. Në dukje, ligji e garanton garën. Sa do të respektohet dhe nëse nuk do të ketë apo jo prapa skena, kjo pritet të shihet vetëm në vijim. Si e gjykon punën e zotit Rumbullaku, ti si gazetar ke parë disa drejtorë të policisë së shtetit, më jep një vlerësim për të, pra i mirë, i keq, shumë i mirë, nuk e di. Si e shikon ti? Si e ke parë? Jo, në fakt nuk dua ta vlerësoj në këtë shkallë, por unë dua ta ndaj në dy pjesë. Zoti Rumbullaku si drejtori i përgjithshëm i qytetarëve dhe zoti Rumbullaku drejtori i përgjithshëm i policëve. Për pjesën e parë, unë mendoj që zoti Rumbullaku do të hyjë në historinë e drejtorëve goxhat shumë të suksesshëm të policisë shtetit. Në dy vitet e fundit, kriminaliteti ka një rënje, domethënëse, dhe kjo e thënë përmes shifrave zyrtare të kriminalitetit që nga ulja e nivelit të vrasjeve, deri diku edhe tek siguria e më gjerë. Me gjitha të njëjtën gjë, unë kam përshtypjen që nuk do të thoja përsa i përket zotit Rumbullaku si drejtues për policët. Në fakt, këto suksese ndoshta nuk do të ishin, nëse mund ta themi në këtë formë, nëse nuk do të kishte pak më tepër presion tek punonjësit e policisë. Megjithatë, në këto vite që zoti Rumbullaku ka qenë në detyrë, efektivet e policisë janë përballur pothuajse përgjatë gjithë sezonit veror me orë shtesë, pra nga 8 orë në 12 orë. Me papushime përgjatë sezonit veror dhe kjo është privim për familjet e efektive të policisë. Pra, në këtë prizë mund ndoshta do ta konsideroja zotin Rumbullaku si një drejtues policie të hekurt që ka patur sukses për qytetarët, por këtë sukses e ka arritur pak më shumë mund për efektive dhe patur një kost. Pra, është një kost që për mendimin tim ka anën tjetër të medaljes, por kjo kurrësi nuk ja heq rolin e tij si një drejtues mjaft i suksesshëm ndër vite, edhe më herët kur ka shërbyer në polici për të dhënë këto rezultate që ka patur sot, sepse e vërteta është që kriminaliteti ka qenë në ulje. Sigurisht që në vendin tonë vijon të ketë ngjarje kriminale të cilat tronditin vendin nga veriu në jug, por janë ngjarje që për fat të mirë vit pas viti sa vin dhe ulen dhe kostoja patjetër që duhet të jetë në ulje gjithmonë e më shumë. Shpresojmë që me emërimet të reja, jo vetëm drejtorëve të qarqeve, por sidomos të drejtorit të ri të përgjithshëm, të ketë një qasje dhe një vazhdimsi të këtyre kurbave ulëse të kriminalitetit dhe rritjes së sigurisë në vend. Zoti Softa, për ta mbyllur, çfarë duhet të kemi parasysh në zgjedhjen e drejtuesve të rinj, para cilat janë ato gjëra që duhet të kemi parasysh komisioni që të mos përsëriten gabimet e të kaluarës? Së pari, unë shpresoj që ajo formula që na ka shoqëruar gjithë vite që një ministër nuk bën më shumë se një vit, ne kemi ndryuar të paktën gjatë kësaj periudhe 7-8 ministra, vetëm për periudhën për cilën ne po flasim, drejtor mbi 5-6 drejtor. Dhe koha më e shkurtër e ministrave ka filluar nga një që ka mbajtur rekordin, ka qenë 27 ditë a 21 ditë ministri i brendshëm, ka qenë 2 muaj, 3 muaj dhe pastaj kanë mbajtur deri në vetëm një ministër ka arritur të bëjë 3 vjet, pas kush nuk ka arritur të ketë mandatin. Dhe Balla, që erdhi si një figurë qendrore e Partisë Socialiste, nuk bëri dot vitin, pra edhe ai ndeti një vit. Me siguri do kemi përsëri ndryshime, qoftë ministri, qoftë drejtorit, sepse me sa duket, kjo është bërë si një model që nuk rrit dot njëri për të bërë mandatin, pavarësisht nga rezultatet pozitive apo negative. E para që mendoj unë është që brenda strukturës policore ka një elitë njerëzish të ri, të cilët janë të aftë, të kualifikuar, të përgatitur. Një pjesë sigurisht vjen nga Akademia e Policisë, por një pjesë janë edhe të kualifikuar në vendet e Bashkimit Evropian dhe vendet e tjera, dhe kjo është një pasuri e madhe kombëtare e cila duhet vlerësohet dhe duhet